Pastaj nga gara e kruacis deri tek titulli, pastaj kemi pasur shumë episode. Kënaqësit kanë qenë bukura, por besoj edhe problematikat se ka pas edhe momente të rrezikshme, kanë përshtypjen sa kohë flasim për një sport të garave të shpejtësisë. Men hyn te sportet më të rrezikshme në fakt, sportet sidomos garat e climbing janë sport sport që të jep shumë adrenalin, por nga ana tjetër duhet të jesh dhe shumë i kujdesshëm me çfarë bën si piloton dhe si me çfarë le të themi me çfarë shpejtësie hyn nëpër kthesa. Tjetër episod ka qenë edhe gara e Malit Zi, më fal, e Maqedonisë Veriut, ku edhe aty patëm një aksident le të themi të rëndësishëm, por që e menaxhuam shumë mirë. Edhe aty ishte problemi im, domethënë nuk arrita të frenoj siç duhet, edhe domethënë nuk ishte çedimenti i makinës, i pjesës makinës, por ishte e imja. Por gjithsesi mund të them që kemi pasur edhe momente shumë të mira, shumë të bukura, shumë kënaqësi, sidomos me garën e Serbisë ku dolëm parë, apo me garën e Austrisë ku dolëm në vend të dytë dhe konfirmuam le të themi titullin kampion, pra bëm diferencën me pilotin ungarez Laszlo Sas. Një edicion i jashtëzakonshëm me sfidash, problematikash, por edhe kënaqësi. Si janë emocionet e triumfit pastaj? Ajo pastaj kur ti fiton është me vërtet është një jo vetëm kënaqësi, por është edhe një kurorëzim i gjithë atyre ëndrave, i gjithë atyre vizionit që ti ke pasur me ekipin për të arritur një rezultat, sepse për ne është shumë domethënës ky rezultat dhe na duhet shumë për të karikuar dhe brezat e tjerë, për të karikuar dhe edhe pilotët e tjerë dhe për të thënë që ky është një rezultat që është i arritshëm. Ne ja dolëm dhe çdo kush nga motorsporti shqiptar, pilotët shqiptar mund të arrijnë, domethënë nuk është se jam unë i vetmi që. Pra, unë shpresoj shumë që në vazhdim vitet e tjera të kemi edhe pilotë të tjerë të përfshihen në garat e Europës Qendrore apo edhe garat europiane dhe të kemi suksese akoma dhe më të rëndësishme. Si funksionon etapa dhe në hapa gara e FIA Chess Hill Climb? Praktikisht ti duhet të kesh një makinë, një ekip, të regjistrohesh, të jesh një anëtar i Federatës Shqiptare të Sporteve të Automobilit, pra FASA, dhe të kesh licencën, të licencohesh, të kesh gjithë le të themi rekuizitet, të plotësosh gjithë rekuizitet teknike të FIA-s, pra të kesh një makinë që është homologuar FIA, që ka gjithë sistemin atë kapsulën e jetë, kapsulën e sigurisë si quhet, që është ajo pjesa që është e gjitha le të themi karbon që të mbron nga gjitha llojet e aksidenteve. Nëse ju kujtohet aksidentet në F1 që janë parë aksidenti i Grosjean, i pilotit francez që bërë një aksident frikshëm, makina u nda në gjysmë dhe ai doli nga pikërisht nga kapsula e sigurisë dhe nuk pati asnjë dëm përveç se disa djegjeve të vogla. Pra të kesh një makinë që të plotësoj gjithë rekuizitet dhe gjithë homologimet e FIA, të kesh gjithë veshjen që është antizjarr, kaskën, sistemin anës, pra të gjitha këto janë rekuizitet që pa ato ti nuk mund marrësh pjesë në garë. E kuptoj. Sepse ti po garon në një sistem FIA që siguria është primare. Është primare, është shumë e rëndësishme. Ndërkohë kam lexuar që jeni edhe pjesë e ekipit të famshëm të garave Nature Racing Team. Sa të mbështetur ndjeni në këtë sipërmarrje tuajën për të ngritur sportet motorike në nivelet që i takojnë? Shumë i mbështetur, kam fatimisht që kur kam filluar me të garoj me ta, me çunat, me Dorin apo me Mantin, që janë dy personat që kanë qenë më afër me, por dhe gjithë çunat e tjerë, kanë qenë, nuk di çfarë të them, mbështetja më e madhe, sepse të kesh një eksperiencë 20 vjeçare, siç vinë ata, pra nga 2005-a që garojnë në garat rally, madje dhe kjo është java e 24 orëve rally.